Fërkimet e ramisalisme me Metshehu në shtuan pas plenumit 4 të vitit 1973, ku u kritikua frima liberale në parti edhe u dëbuan të dilubonje e Fadil Paçrami. Në atë rast, Mehmeti u përpoj të më implikoj dhe mua, bile duke paraqitur çështjen se frymëzuesi i kësaj isha unë, kështu shkruan Ramisalia në kujtimet e ti dhe mandej arsyeton, pavarësisht nga këto fërkime diskutime. Asnjëherë midis meje dhe Mehmetshehut nuk ka pasur konflikte apo mosmarrveshje serioze lidhur me politikën e partisë, qoftë për problemet e brendshme ose për politikën e jashtme. Shpesh ne diskutonim bashkë për problemet ndryshme, kemi pasur edhe mendime të kundërta, por gjithnjë gjenim një përfundim të përbashkët. Ramisalia thekson gjithashtu mendimin e tij se Mehmetshehu me sektarizmin e vet ka ndikuar në disa raste edhe tek Enver Hoxha për të radikalizuar qëndrimet. Heqje oborit kooperativist dhe bagtis së oborit ka qenë nxituar. Nuk duat ja ngarkoj këtë përgjegjësi Mehmetshehut, sepse vendimi është marrë nga gjithë ne, nga vetë Enver Hoxha dhe gjithë biroja dhe komiteti qendror i partisë. Por Mehmeti sa herë raportonte për punën e kooperative bujqësore e paraqiste ekzistencën e oborit si pengesë për zgjerimin e pjesëmarrjes në punë të fshatarëve. Ndikimi Mehmetit mbi Enverin ka qenë evident, edhe lidhur me dënimet të shokëve që bënin ndonjë gabim, duke i fryrë fajet e tyre. Duke folur për tmetat e dobësitë me Mehmetshehut, në asnjë mënyrë nuk duhet harruar aspekti tjetër. Mehmetshehu ishte punëtor i palodhur dhe një nga udhëheqësit më produktiv në luftën për socializmin. A ishte nga të pak të udhëheqës që e kishe shok të ngushtë librit, qoftë për probleme teorike, qoftë edhe për zhvillimin e shkencës e të kulturës në botë. A i kishte fituar në sytë të gjithë popullit, besimin dhe respektin, si pasardhë si pa diskutushmi Enver Hoxhës. Këtë bindje besim e kishim edhe të gjithë ne antarët e biros politike. Kështu shkrua Ramisalia, por a duhet besuar hipokrizia e ti? Mendimi Ramizit se Mehmeti ndikonte me sektarismin e ti të Enver Hoxha, është në kundërshtim me të vërtet në raporteve zyrtare, midis atyre dyve, si dhe me analizën objektive të gjendjes politike dhe shoqërore në atë kohë. Mendimet e Mehmetit është e natyrshme që të kishte rëndësi të posaçme, pasi ai ishte kryeministri i vendit, njihte mirë problemet e shtetit dhe të ekonomisë, pante përgjegjësinë kryesore për zbatimin e vendimeve dhe direktivave të partisë dhe porosive të vetë Hoxhës. Enveri nuk influencohej aq lehtë, ai merrte dhënë edhe nga forumet e partisë, institucionet qendrore dhe lokale. Organizoheshin me porosit tim mbledhje dhe marrje mendimesh. Edhe po të pranohet ky vlerësim i Ramizit, atëherë shtrohet pyetja, pse nuk u ndryshua kjo praktikë që shkaktoi pasoje katastrofike, kur Mehmeti kishte vdekur, kur organet e partisë, pushtetit dhe popullit ankoheshin dhe akuzonin njëkohësisht indirekt për gjendjen e jashtëzakonshme të krijuar në nivel në ulet tjetes. Ramisalia shprehet se Mehmetshehu pati një fund tragjik. Tragjedia e tij filloi që ishin shtator të vitit 81, kur ai dha pëlqimin e tij për fejesën e djalit vet me një vajzë nga familje turdive, që sipas normave politike të kohës konsiderohej me qëndrim dyshim politik. Në fakt, pavarësisht se babai i vajzës, Qazim Turdiu, ishte një profesor i nderuar i Universitetit Shtetëror Tiranës dhe një person me një qëndrim korrekt nga çdo pikpamje. Në dy xhaxhallarë të vajzës gjatë luftës kishin qenë nënë ballit kombëtar, po kështu edhe dy dajat e saj. Dy prej tyre ishin jashtë shtetit si të arratisur politik. Sipas politikës partisë, që lidhej me luftën e klasave, një krushje e tillë, sidomos për familjen e udhëheqësi, ishte e dënueshme. Duhet theksuar se edhe vetëm Mehmetshehu treguej rrep ndaj atyre që kryenin ndonjë veprim të tillë të ngjashëm me rastin e tij. Ramisalia thekson përfundimin e vetë se kjo ngjarje pas disa mbledhjeve e kritikave të ndryshme e qoi Mehmetshehu në vetvrasje. Është shkruar e thënë se ai ishte vrarë nga Enver Hoxha. Bile një gazetë jugoslave shkroi se ai u vra nga rojet e Hoxhës në një mbledhje të biros politike. Ka qarkulluar edhe një hipotezë tjetër, sikur Mehmetshehu ishte vrarë nga Kadri Hasbiu, i cili pas këshyrë në shtëpi fshehurazi nga interë pasme. Dhe gjitha këto janë vetëm fantazia asgjë tjetër. E vërteta është, Mehmetshehu ka kryer vetvrasje. Përmendja dhe arsyetimi për hipotezat e diskutuara më parë në fshehtësi dhe me ndryshimin e sistemit publikisht kanë qenë shqetësimi kryesor për Ramisalin. Ai ishte personi me pushtetin më të lartë dhe akuzohej konkretisht. Duke i përkufizuar si fantazi, kërkohet që të kuptohet se akuzat ishin mendimet personave të ndryshëm,
të bëran rrethana dhe situatat saktuar, të papazuara në dëna dhe prova konkrete, si legendat kryuara nga fantazie personave. Ata largoni vëmëndje nga autori fshehur me pushtetin dhe hijen e madhe që kishte kryuar propaganda zyrtare dhe masat e rënda drastike me cilat u godit ish pasardhësi që do t'i hapte rrugën pasardhësit përfundimtar. Masat e rënda të goditjes grupit komplotist dhe manipulimet e bëra në procesin hetimor dhe gjyqësor, patën edhe qëllimin e manipulimit përfundimtar të përgjegjësisë direkte dy fajtorëve kryesor, Enverit dhe Ramizit. Me vendimin e gjykatës, Enveri dhe Ramizi arritën edhe qëllimin që me anë të drejtësisë të krijonin edhe bazën ligjore që do të shërbente në të ardhmen për dëshmuar se gjykata ka vendosur në bazë të provave dhe të ligjit. Kështu që Enveri dhe Ramizi i lanë duart e gjakosura me ujin e bekuar gjykatës. Pejesa u hapi rrugën diskutimeve tashpra dhe të gjithanshme. Megjithatë, në mbledhjen e biros, asnjëri nga anëtarët nuk e kishte humbur respektin, bile as frikën nga personaliteti me Mehmetshehut. Prandaj kritikat ishin të forta, por ishin edhe në normë, sepse kushdo e kishte parasysh se të nesërmen do të kishte punë me Mehmetin, që përsëri do të ishte kryeministër dhe anëtar i fuqishëm i biros politike. Këtë nuk e harronte kush aq lehtë. Ngjarjet e zhvilluara me aq sa është bërë e njohur tregojnë se të gjithë, duke filluar nga Enveri Ramizi dhe të gjithë anëtarët e biros politike, bënë kritika, akuza politike dhe kërcënime që nënkuptonin hapur për shkallëzimin e masave, përvënien në lëvizje të makinës shfarose të diktaturës. Dhe gjithë e dinin se pas fjalës së Enverit dhe mbështetjes tij nga Ramizi, i kishte ardhur fundi edhe karrierës së kryeministrit dhe do të dëbohej edhe nga biroja politike. Te kishin të qartë të gjithë, këtë nuk e harronte asnjëri prej tyre. Sipas Ramiz Alis, fakti që Mehmeti u treguaj but dhe shkeli vet normat e partisë, duke miratuar veprimet e djalit të tij, roqi vëmendjen e opinionit partiak dhe ngjalli habite kushdo që mësoi këtë gjë. Kjo ngjarje, pas disa mbledhjeve e kritikave të ndryshme, e çoi Mehmetshehun vetvrasje. Mehmetshehu vrau vetëm 18 dhjetor 1981. Lidhur me vetvrasjen e Shehut janë hedhur shumë dyshime. Gjitha këto janë vetëm fantazia, asgjë tjetër. E vërteta, sipas Ramizit, është se Mehmetshehu ka kryer vetvrasje. Kështu shkruan autori Kemal Ame në publikimin e Ballkani Web. E megjithatë, figura e Ramiz Alis është mbushur me drejtie. Dy drejtuesit komunist, Alia dhe Hoxha, historia do t'i takonte në muajt e partë vitit 43. Alia ishte 18 vjeç, nërsa Hoxha 35 vjeç, u takua në Ishtëpinë Tiranë. Askush nuk e di çfarë kanë folur për herë të parë, por aty do të niste historia e sistemit komunist në Shqipëri. Detyrën e parë si komuniste ka marrë në qytetin e Beratit. Me urdhër të Akospirut ai delegohet të ngrej bazën e rinisë në qytetin e Beratit, që nga ajo kohë ai merr pjesë aktive në rezistencën kundër pushtuesve fashist dhe mbas atyre gjerman. Për 40 vite me radhë do të ishte në kratën Verhor. Të tjerë para ti e provuan të ishin krat diktatorit dhe nuk arritën të mbyllin jetën me lavdi, ndërsa Alia jo vetëm ishte më i besuari dhe i mbjetoi intrigave të kupolës, por për 6 vite ishte pasus i Hoxhës. Rrëzimi i bustit të Enverit më 20 shkurt 1991 shënoi dhe prishjen e marrëdhënieve mes Ramiz Alis dhe bashkëshortes diktatorit Neçbije Hoxha. Dy njerëzit që mbajtën për 6 vite sistemin nuk folën më kurrë me njëri tjetrin. Faleminderit.